Shkrimet ja lexojmë me ëndje, por në vend ku ta nderojmë e përkujtojmë, akoma nuk ja kemi dhënë. Shtëpia ku ka lindur Atë Gjergj Fishta nuk është më, është dukur nga faqja e dheut, por shtëpia ku ai ka banuar në moshën 6 vjeçare e ku kaloi fëmijërinë e tij, i ka akoma muret dhe ndodhet në fshatin Fish të Lezhës. Banesa është ndërtuar në fillim të shekullit të 20 dhe klasifikohet tek monumentet kulturore të kategorisë së dytë, e shpallur nga Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, me numër vendimi 7402 me datë 5 qershor të vitit 2008. Politikanët kanë ardhur aq shpesh te kjo shtëpi në fushatat elektorale, por më pas kanë humbur, bashkë me investimet e premtuara për kthimin në muze të kësaj shtëpie. Shtëpia sot dergjet në harres, në këtë gjendje të mjerueshme dhe rrezikon të shembet nga qasti në qast. Para 15 vitesh, shtëpia ka qenë banueshme nga stërnipat e Patër Gjergjit, siç i thon banorët e kësaj zone, por më pas ata u larguan dhe shtëpia u mbulua nga pluhuri i braktisjes dhe harresës. Në emër të Atë Gjergj Fishtës janë ngritur muzeume, emrin e tij e mbajnë rrugët dhe bustet e ngritura në përkujtim si në Shqipëri ashtu edhe jashtë saj, por në shtëpinë dykatëshe autoritetet shtetërore nuk kanë vënë dorë, përveç një pllakate ku tregon se këtu banoi Atë Gjergj Fishta. Kjo është shtëpia në Fish të Lezhës, ku Atë Gjergj Fishta, Homeri shqiptar, banoi për disa vite me radhë. E lën pas dore, si nga të afërmit e tij, ashtu edhe nga institucionet që duhet të kujdeseshin për mirëmbajtjen e saj, kjo shtëpi dal nga dal ka shkuar drejt shkatërimit. Për Media Plus, Esmeralda Kini.